I etiketuari si i forti i rrugës Muslim Shyri, Gjerc Cukali do të qëndroj pas hekurave të qelis deri në përfundim të hetimeve për vrasjen e ish policit Arben Bilali. Gjykata e Tiranës vendosi për 40 vjeçarin masën e sigurisë arrest me burg pa afat, ndërsa Cukali përmes avokatëve mbrojtës mbajti qëndrim mohues për përfshirjen e tij në vrasjen e 30 janarit në zonën e Selitës në kryeqytet. Prova kryesore që prokurori paraqiti në këtë seancë ishte profili i ADN-s, që është përfituar nga provat që policia gjeti në automjetin me të cilin nuk krye vrasja. Hetimet nuk kanë përcaktuar ende nëse Cukali ka qenë personi që ka shkrepur armën, ndërsa edhe motivet mbeten të paqarta. Fillimisht policia po hetonte pistën e hakmarrjes nisur nga e kaluara e viktimës, ndërsa me arrestimin e Cukalit po kalohen në sit edhe pista të tjera, si ajo e pazarave të drogës. Për vrasjen e 50 vjeçarit Bilali në burg është edhe Arben Tirana me akuzën e veprimeve që pengojnë zbulimin e së vërtetës, pasi ky i fundit dyshohet se ka ndihmuar autorët, duke i siguruar targat e vjedhura të automjetit që u përdor në krim. Në të kaluarën drejtësia është treguar bujare me Gjerc Cukalin, pasi ndonse i arrestuar për rrëmbim personi, trafik droge, armbajtje pa leje apo thyerje të arrestit në shtëpi, ai ja ka arritur t'ia hedhë me vetëm pak kohë burgim.